Do të flasim tani për vizitën e presidentit të Turqisë në vendin tonë, zotit Erdogan. Sipas agendës publikuar, pak momente më vonë rreth orës 11 do të bëhet pritja zyrtare në mbritje, do të jetë 11, rreth 11:30 do të jetë pritja zyrtare në presidencë. Më pas do të ketë një takim me presidentin e Shqipërisë, zotin Begaj, takim me kryeministrin, konferenca për mediat, njëkohësisht edhe inaugurimi i xhamis namazgjas rreth orës 17 në ditën e sot. Me ne do diskutojmë më gjërësisht me zotin Bora Zukali, kryetari shoqatës Vatra në Turqi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u jetë. Gjithashtu edhe me zotin Emilio Çika, ekspert në marrëdhënie ndërkombëtare. Mirë se erdhët. Kënaqësi e veçantë. Zotin Zukali, vizita juaj, sepse ju jetoni dhe punoni në Turqi, vizita juaj është thjesht rastësi me vizitën e presidentit. Keni agjendë tjetër kryesisht? Po. Në bashkëpunim midis Shqipërisë dhe Turqisë. Vërtet ashtu, erdhi kjo vizita rastësisht, edhe jemi kënaqur sepse u rastua, edhe to marrim pjesë në hapjes xhamisë. Po. Edhe një projekt e veçantë, edhe shumë vjeçare më përpara, 2015 kishte filluar, edhe një projekt... Më në fund përfundoj. U përfundoj, sepse to fundonte disa vit më përpara, vetëm disa probleme, ashtu po, kam bajzat. Në Shqipëri, vonesat janë mëse normal. Mirë, normal, edhe në Turki ashtu njësoj, me njeri tjetëri, jemi shumë, do ato gjerat shumë bashkë jemi, pandaj. Edhe projekte shumë e mirë, sepse është nga komuniteti musliman të Turqisë me emrin Dianet, një xhami me 4 minare, edhe me 5.000 veta tot falen në atë zonë, edhe 6.000 metra katror përsi superfaqes, me restorante, me dykjane dhe me sala konference, me këto. Një kompleks i madh, jo vetëm xhami, 24 orë do jetë aktiv dhe të gjithë njerëzit këto vinë edhe për të falur, edhe për të vizituar, edhe për humanizmin e Shqipërisë, për mirësinë, për çdo gjë, do jetë një projekt e mirë. Dërkohë nesër keni një konferencë? Me domën tregëtës të diasporës, nesër atje do jem, me ata kemi një konferencë, një mbledhje, sepse nesër organizohet nga domën tregëtës të diasporës, kjo konferenca, samiti i gruas të diasporës. Edhe gruat shqiptare nga të gjitha anët e botës të diasporës, të këto vine, të të marim pjesë, edhe me ata të të komunikojmë, të jemi bashkë. Dëshojmë te për detaje nesër, nërko, Zotë Çika, si e vlerësoni vizitën e presidentit Erdogan në vendin tonë, është një vizitë deri diku mund të quhet edhe rajonale ballkanike, sepse do të jetë më pas në Serbi. Patjetër, presidenti Erdogan për një vizitë në Shqipëri nuk është herë e parë që vjen në Shqipëri. Është një edhe kryeministri shkon shpesh. Pikërisht këtë do referohesha që është janë ndër vizitat e shpeshta që kanë shkëmbyer dy krerët ose jo krerë, se nga njëra anë kemi kreu më të lartë të shtetit, kurse nga nga tjetër kemi kreu në ekzekutivit në Shqipëri, por në aspektin politik janë dy krerët politik të dy vëndeve. Kjo vjen, kjo është mëse natyrshme, do thoshja unë, pas të gjithë historiku të bashkëpunimit që kanë dy vëndet, një historik bashkëpunimi cilin qofse do më lejoni të kthehesha pak pas, nisë që me njohjen e ose me njohje reciproke të dy vëndeve dhe krijimin e marrëdhënieve diplomatike që në vitet 20 në Shqipëri, pati një ndërprerje kryesisht pas 45-ës në një periudhë të shkurtër, duke qenë se qeveria e ardhë në 45-ën nuk njohi marrëveshjet e mëparshme që kishte ndodhur në Shqipëri, dhe kemi një ri lidhje dhe ri njohje të vendeve në aspektin diplomatik në vitin 59. Nga 59-a e mëtej, brënda kuadrit të marveshjeve, të mardhënjeve që mund të kishte Shqipëria, duke patur parasi sistemin e më parshëm, mardhënjet ishin bilaterale, kanë qenë në një nivel, do thoshja, normal, midis tyre, madje ka patë edhe sektor bashkëpunimit të caktuara. Pas në të njëshit... Jo, pas 59-ës e tutje, kishte një mardhënje normale, do thoshja, dhe hynë në një fazë të re pas
ardhjes së demokracisë në 91, një frymë e re, një marrëdhënie që sa ka vajtë dhe ka qenë edhe me ngushtë në eshtrirë në kohë dhe akoma më tej do thosh janë nga 2013-a e këtej me ardhjen në pushtet të kryeministrit Rama, kemi një lidhje strategjike tashmë të ndërtuar në aspektin institucional, në aspektin politik, në aspektin ekonomik, të bashkëpunimit në të gjitha fushat dhe të shprehur kjo edhe në atë që është partneriteti strategjik ndërmjet dy vendeve dhe akoma më tej me krijimin edhe të një do thoshja këshillit të lartë të bashkëpunimit strategjik midis dy vendeve. Gjë që është në pikërisht është një një këshill i cili është në funksion për koordinimin e marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve. Pse pra në aspektin politik janë dy vende të cilat për arsye të qoftë të shkuara, qoftë marrëdhënies dhe partneritetin në të gjitha fushat, pra ka një shtrirje do thoshja kapilare të bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve, është dhe i kthehem vizitës, është një vizitë më se normale dhe më se e mirëpritur në aspektin e bashkëpunimit midis vendeve. Megjithatë, ky është një takim që ashtu siç edhe e thatë ju, është një vizitë e presidentit Erdogan, i cili nuk do jetë vetëm në Shqipëri, do shrihet edhe në Serbi, nuk e dim nëse do shkoj sot apo nesër, por këtë po bizetonim edhe përpara se të hynim në studio. Nuk ka rëndësi, kjo është një detaj vogël. Por e kam përshtypjen do jetë ditore në kështu që kjo shpreh dhe atë që është përqendrimi i politikës së jashtme të Turqisë, interesin e Turqisë për Ballkanin në përgjithësi dhe vizita, duke qenë se ka dy kryeqendra diplomatike, siç është Tirana dhe Beogradi nga ana tjetër, shpreh edhe atë që është, do thoshja, edhe rëndësinë që jep politika e jashtme e Turqisë dhe vëmendja veçanërisht edhe presidentit Erdogan kundrejt këtyre dy poleve, të cilat janë, do thoshja, ndër më të rëndësishmet, në mos më të rëndësishmet në rajonin apo edhe në vendet e Ballkanit Perëndimor. E qartë. Ndërkohë, zoti Zukali, edhe kur u zhvillua vizita e fundit, ajo para dy viteve e presidentit Erdogan në Shqipëri, u diskutua në mënyrë të veçantë potenciali i marrëdhënieve tregtare midis dy vendeve të vendos objektivi 2 miliard euro. Po. Keni parë përmirësim? Kam parë, sepse 1.2 miliard euro ishte, më të pak të jetë 2 miliard euro, kështu një planka, edhe të të arritim me sukses, ashtu një dëshirë kemi, shteti Turqia dhe shteti Shqipëri ka ato merdhënimet me njëri tjetrin, edhe mendoj me disa projekte, me disa investime në Turqi ose në Shqipëri, nga dy ana, të të jenë shumë e rëndësishëm ditë për ditë, edhe dhe këtë inaugurimi e gjamisë, pas asaj edhe këto takimet të bëhen, mendoj sepse dhe këto mblevje të biznesit, edhe këto ekipet janë disa biznesmene, edhe ato i kemi marrë vesh, edhe Turqia ka dëshirë këtë provojnë armët në zonën e Shqipërisë, bashkëpunim të bëjnë, edhe sepse Turqia me Shqipërinë është një partner strategjik, Shqipërinë, Turqia shumë e respekton edhe do të jetë Shqipëria më e fortë edhe të dominoj të gjithë Ballkanin, sepse vetëm në këtë zonë Shqiptar nuk kemi, nga të gjitha anës e Ballkanit me shumicë neve jemi autokton Shqiptar dhe ashtu të të vazhdojë. E kemi atë problemin e Serbisë, vetëm ajo problemin e Serbisë, ato mentaliteti slav, asgja nuk bëjnë dot, sepse edhe Erdogani e ka strategjin të mirë. Disa gjerat vazhdojnë, këto janë politikisht, vetëm ajo miksia turko-shqiptare, kur do vetë të arritur me sukses. Nërko, zoti Çika, sektorët më potencial të, jo vetëm të pranisë turke në Shqipëri, por edhe në sjellës, sepse kam shtypjen edhe ne po investojmë aty në basë nivele më të ulta. Shikoni, duhet parë
do thoshja në një mënyrë, në qofse do bim një analiz më të detajuar, duhen par ato që janë sektorët prioritar që ka të investimeve që ka Turqia në Shqipëri. Pastaj, pjesa e Shqipëris në Turqi është një, një vënd jashtëzakonisht shumë të vogël krahasimisht me fluksin e investimeve dhe të interesit ekonomik që ka Turqia në Shqipëri. Në mos gaboj, si pas të dhënave të Instatit, është partneri kryesor ose i treti, do thoshja në marrëdhëniet ekonomike me, me Shqipërin, rrjedhimisht është ndëruar në një të tillë, nuk ka qënë një tillë. Kemi një me shpejtësi patjetër, kemi që dhe duhet theksuar që, që me ardhjen e presidentit Erdogan apo të partisë të AKP-s në, në pushtet që në fillim të viteve 2000, kemi një interes të veçantë për Ballkanin. Për Ballkanin në të rësi dhe Shqipërinë në veçanti në lidhje me atë që është shtrirja e ndikimit të, të Turqisë. Nuk do të thotë ndikimi, çdo shtet në arenën ndërkombëtare ka ndikimin e tij, është kështu funksionon marrëdhënie ndërshtetërore, nuk është diçka negative. Ndikimi do të thotë dhe shprehet, çdo shtet e shpreh në forma të ndryshme dhe në potencialin që ka. Rrjedhimisht, siç ju thash, që në vitet 2000, Turqia ka zhvendosur ato që është vëmendja nga kundrejt Ballkanit, do thoshja që jo vetëm për Shqipërinë, edhe për Serbinë. Serbia është një është një, do thoshja, hub i cili merr dhe përthith investime jashtëzakonisht të mëdha edhe nga Turqia, madje ka një interes të veçantë edhe nga Turqia. Nga Kina, sigurisht. Por është pozicioni i saj në geostrategjik, geografik, i cili është një rrugë kalimi e rëndësishme për rajonin. Megjithatë, për të kthyer në atë që është më e rëndësishme për Shqipërinë, siç u thash që nga fillimi i viteve 2000 kemi një një interes të shtuar të Turqisë dhe kjo ka ardhur duke u rritur vazhdimisht me dhe nëse do shojmë të dhënat e shkëmbimeve tregtare ndërmjet dy vendeve, ka një rritje të vazhdueshme, pra kurba e rritjes së investimeve dhe të interesit ekonomik të Turqisë kundrejt Shqipërisë është vazhdimisht në rritje dhe nuk ka asnjë moment stagnacioni apo ulje ndërmjet në këto 20 e pak vite që për të cilat po i referohem. Akoma më shumë lidhet edhe me krijimin edhe vendosjen apo krijimin të zyrës TIK-s në Shqipëri, që është Agjencia për Koordinimin dhe Bashkëpunimin e Qeverisë Turke në Shqipëri. Nuk është vetëm në Shqipëri, duhet thënë që është ka një interes ose kjo shtrihet në një pjesë të mirë të vendeve dhe ballkanike, por edhe jo, e cila është përgjegjëse për një sër fushash dhe sektorësh për bashkëpunimin ekonomik dhe jo vetëm ekonomik, kulturor, ndërmjet dhe investimeve në këto fusha të Turqisë në Shqipëri. Përveç kësaj, ka një marrëveshje të tregtisë lirë ndërmjet dy vendeve, e cila heq barierat ekonomike ose më sakt barierat doganore ndërmjet dy vendeve, gjë që lehtëson shkëmbimet tregtare ndërmjet Shqipërisë dhe Turqisë. Dhe kjo duhet par tani kthem në atë që është ndosha pak më e thellë, duhet parë në atë që është këndvështrimi politikës së jashtme turke. Është një dogmë tashmë, do thoshja, e politikës së jashtme turke, bashkëpunimi i mirë dhe mos krijimi problematikave me shtetet fqinje. Vërtet, Shqipëria nuk është një shtet fqinj, po konsiderohet për Turqinë si një shtet i tillë. Rrjedhimisht, është afër, ka lidhje të cilat janë tradicionale, lidhje të cilat janë kulturore të forta ndërmjet dy vendeve. Kjo vjen dhe si një, si që thashe me përpara, si një dogme e cila është prehur kryesisht dhe është përthisur deri në një farë mënyre edhe si politik, nuk po e them zyrtare, por si një politik qendrore e Turqisë në atë që ka qenë, le të themi, pozicionimi apo shpreja apo edhe ideja kryesore e Ahmet Davutoglu, i cili ka shprehur nëpërmjet librit të tij të famshëm që është bërë në një farë mënyre si udhërrëfyes i
jo vetëm i bashkëpunimit të Turqisë me shtetet e tjera, po edhe i mënyrës se si politika jashtme turke duhet të shprehet në vazhdimësinë e tij, i cili bazohet kryesisht në ato që është interesi i Turqisë, interesi parsor i Turqisë dhe interesi i cili shprehet nëpërmjet bashkëpunimit të mirë me vendet e rajonit, bashkëpunimi ekonomik me vendet e rajonit, mos ngritja e tensioneve me vendet e rajonit, por ka edhe diçka tjetër. Dhe Shqipëria duhet të jetë ta ndje vetëm të vlerësuar në një aspekt për interesin që ka nga Turqia. Momentalisht, politika e jashtme turke është e përqendruar në atë që është ose interesat kryesore i ka në anën ose në pjesën tjetër aziatike, do thoshja. Dhe jo vetëm, rrjedhimisht duhet Shqipëria ka një përfitim ekstra, do thoshja, dhe të rëndësishëm për arsye të investimeve ekonomike, po edhe të kujdesit politik. Kjo shprehet, siç tham, në disa fusha, është bashkëpunimi ushtarak në radhë të parë që është shumë i rëndësishëm ndërmjet vendeve, është bashkëpunimi kulturor që është i rëndësishëm, mos ta harrojmë mbështetjen që ka dhënë Turqia në dy prej do thoshja momenteve më të vështira të Shqipërisë, që ka qenë pandemia, por edhe tërmeti, të cilat ka patur një vëmendje të shtuar dhe mbështetje të veçantë nga qeveria turke kundrejt Shqipërisë. Ndërtimi i spitalit rajonal në Fier, që është gjithashtu një shembull suksesi ndërmjet dhe i bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve, dhe në një sër fushash të tjera, të cilat janë që nga ajo që është politika e ulët deri në politikën e lartë dhe në bashkëpunimin që kanë dy vendet edhe në ato që janë organizata ndërkombëtare, siç është NATO. Po. Zoti Zukali, në bashkëpunimin ushtarak, Shqipëria dhe Turqia janë dy vende anëtare të NATO-s, partner aty, por synojnë ta çojnë këtë bashkëpunim në të tjera nivele. Ju përmendët që me interes është sektori i prodhimit të armëve. Ka interes konkret? Vërtet, ka interes, sepse në kitë në kohën e komunizmit, ato fabrikat këtu ishin aktiv, tani nuk punojnë, vetëm këto po të modernizohen, edhe ajo sektori po të rinovohet prapë, për shembull, për armë, për fishekë, ose për drone, për avion, për çdo gjë. Me bajraktarin, sepse bajraktari kurdo herë e ka ndihmuar, edhe ka mbarë bashkëpunim, i ka dërguar ato gjërat e nevojshme, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe mendoj kjo një strategjik shumë e rëndë të jetë, sepse ushtarët nga Shqipëria vinë në Turki, marin arsimin më të mirë, më të lartë, edhe me profesion të lartë, edhe dalin me sukses, jo vetëm ushtarët, edhe të gjithë studentët që janë nga rejoni Balkan, nga Shqipëria, nga Kosova, edhe ajo është një krenari për neve. Edhe kjo sektori, Shqipëria ka marrë pjesë, do panajrë kombetar, dërë kombetar, edhe Turkia ashtu, edhe kuri ka organizuar kjo kampanje bajraktari, nga Shqipëria shumë institucionë dhe shumë zyra shtetërore kanë marrë pjesë, edhe ato takimet ishin shumë aktiv, edhe ajo ishte një krenari. Është e zhvilluar shumë industria ushtarake e Turqisë? Ne bajraktarët i kemi parë që kanë qenë njerëz zakonisht suksesshëm edhe në luftën e Ukrainës me Rusinë. Vërtet ashtu, në luftën e Ukrainës me Rusinë, bajraktari e shumë ishte në plan më të përpara, vetëm me bajraktarin jo në të gjithë sektorit, edhe me Aselsanin, me çdo nevojshëm, me tanket, me zepetet, me të gjithë anës, me armët, me çdo gjera, i provon Turkia, edhe shumë një cilësi të lartë ka edhe vetëm në Turkijo, nga të gjithë anës i botës i transferon, me aleatët e NATO-s kanë një bashkëpunim të fortë, edhe shumë kampanitë amerikane, privat ose shtetërore, bëjnë bashkëpunim me kampanitë turke, ose disa kampanitë direkt i provojnë dhe ato vendet, edhe kjo një gjej e mire. E qartë. Nërko, zotë që kam, prodhimi armëve, është një sektor ku Turqia mund tjetë realisht një partner serios, serios e kam fjallën, investitor
që mund rezultoj i suksesshëm dhe një kosi strategjik? Është hapur një diskutimi t'il, të pakten publikisht, u hap që prej vizitës së presidentit Zelenski në Shqipëri, nëse do e kujtojmë. Ishte një kërkesë e ti, e cila erdi për si ndihmë kundrejt Ukrajinës, ose për një kërkesë e ti për ndihmë kundrejt Ukrajinës, me municione nga Shqipëria. Kjo të paktën, në kujtesën time, ka sjellë edhe hapjen e debatit publik, apo të diskutimit në mos të debatit, për rifunksionimin apo rivitalizimin e industrisë së armëve në Shqipëri, e cila pas viteve 90, siç e dim të gjithë, nuk ka ekzistuar. Megjithatë, kapacitetet, do thoshja, infrastrukturore ekzistojnë të vjetërsuara, sigurisht, ndoshta edhe jashtë funksionit, por kjo nuk do të thotë se nuk ekziston apo nuk mund të përthithet know-how, mënyra se si duhet që të rivitalizohet kjo industri në Shqipëri, dhe do isha, do thoshja, në aspektin ekonomik, po edhe të rëndësisë së saj për Shqipërinë, sigurisht që do isha pozitiv në aspektin e ndërtimit apo rindërtimit të industrisë së armëve në Shqipëri. Sigurisht që Shqipëria nuk mund të jetë një vend që të prodhojë armë të sofistikuara, të paktën momentalisht, ose se si momentet e para të rivitalizimit të kësaj industrie në Shqipëri, është të paktën atë që, si që thash, është në debatin publik, flitet për municione, kryesisht prodhimin e municioneve dhe armëve të lehta. Jo të cilat, për mjete ose teknologjit të një sigurisht, është këto kërkojnë investime, jashtëzakonisht të mëdha, dhe nga ana tjetër, këto duhet të vinë dhe vinë në bashkëpunim me NATO. Nuk, pra Shqipëria nuk mund të funksionoj jashtë partneritetit që ka me NATO dhe vendet specifike që ka me NATO. Rjedhimisht, një prej tyre që është Turqia, që ka një bashkëpunim të hershëm në ndërmjet dy vendeve në atë që është ndihma, dhe kryesisht flasim për ndihmë ushtarake që ka ardhur nga Turqia kundrejt Shqipërisë, se sa më shumë për një bashkëpunim në nivele shkëmbimesh me njëra tjetrën. Kështu që, ashtu siç thamë, kemi patur marrjen, blerjen nga shteti shqiptar të dronëve të cilët i ka përdoru dhe po i përdor për kontrolin e territorit, pra nuk është për një... Kryesisht për misione paqësore, jo për... Pikërisht, këtë do thoja, nuk janë, ose nuk përdoren për ofensiv, por janë për kontrolin e territorit, përdoren nga ushtria shqiptare për këtë arsye, dhe nga ana tjetër, sigurisht këtë ekspertizë Shqipëria do i marri, si që thash, nga vëndet e NATO-s dhe nga partnerët kryesorë të saj. Dhe Turqia është një nga industrit më të rëndësishme të prodhimit të armëve, një nga industrit më moderne, do thoshja unë, dhe të shumëllojshme. Nuk flasim pra për një prodhim të caktuar në industrinë e armëve, po ka një shumëllojshmëri dhe një gamë të gjerë të prodhimit të armëve nga më të thjeshta deri në ato më të sofistikuarat. Kështu që do ishte jashtëzakonisht e mirëpritur ekspertiza e Turqisë në këtë lidhje. Kjo shkon edhe pastaj edhe me sigurisht me benefitet që do ketë shteti shqiptar në lidhje me në aspektin ekonomik, me benefitet në radhë të dytë, me kontributin që do ketë dhe ajo në brenda NATO-s, pra në një nivel më të shtuar nga ajo që kemi tashmë, dhe do ketë doshiet edhe nga NATO dhe nga shtetet antare të saj, si një shteti cili është me një rëndësi të shtuar dhe me potenciale të ndryshme dhe më të vlerësuara në momentin e funksionimit të kësaj, ose rifunksionimit të kësaj industrie. Me gjithatë, me sa sho, jemi në hapat e parat të këti diskutimi, kështu që do duhet kohë dhe do duhet dhe investime të rëndësishme për të vënë funksion këtë industri. Në basë të këtë përfunduar edhe lufta në Rusi, derisa ne në Ukrajinë, midis Rusis dhe Ukrajinës, derisa ne të kemi gati fabriken për të quar... Këtë nuk e ditë të them, se mënyra e
zhvillimi të luftës në përgjithësi, jo të luftës specifike, po të luftrave në përgjithësi ka ndryshuar, edhe luftave në Ukrajini si një përplasje e cila nuk do ishte kaq e zgjeruar, po shkojmë për vitin e tret, 4 vite zgjati, 5 vite zgjati dhe lufta e dytë botërore, po të jetë, po ta shohim në aspektin kohor. Kështu që nuk është pak, nuk është pak. Nuk e dim se sa do zgjasi ende, megjithatë ajo që është e rëndësishme, Shqipëria është e përfituar, do thoshja, nëse do ketë dhe do rivitalizojë atë që është industria e armëve brenda saj. Zoti Zukali, në këndvështrimin tuaj, por njëkohësisht edhe nëse ka pasur njoftime nga mediat në Turqi apo edhe nga vetë presidenca, në Serbi, cili do të jetë objektivi i presidentit Erdogan? Për çfarë shkon? Mendoj edhe atje tot pe një takim me biznesmen turke, ki tot kene për gjera nevojshme për të bërë investim dhe të gjithë zonat, edhe mendoj të ketë disa projekte ushtarake, edhe ato nuk i dime të gjithë detajet, vetëm edhe ato të dalin në qesh, vetëm me shumicë, neve kjetojme shqiptar të Turkisë, keme dëshirë, ato pjesat e ushtëriste, gjerat ushtarake, të jetë në aljatët e NATO-s, të jetë në Shqipëri, në Kosovë, jo të jetë në Serbi. Ka pranit biznesmenve turq në Serbi që investojnë, punojnë aty? Për ato, 100% një lajmë të saktë nuk kam. Po, okej. Nërko, në lidhje me vizitën dhe me mbledhjen që do të zhvillohet midis dy këshilleve, pritet që në bazë mbledhjes për para konferences për mediat të firmosen edhe dy marveshje midis presidentit Erdogan dhe kryeministrit Edi Rama. Në këndvështrimin tuaj, çfarë marveshje mund të jenë? Ose nëse keni dhe informacione? Vërtet, programi akoma nuk e ka është përndarë, të gjithë janë sekret të fshehur, më duke të disa gjera nga kryesia djenë, dhe disa gjera të ti ndjekim spontan në moment, sepse vetëm Shqipëria edhe Turkia ditë në atë janë bashkë, kanë një komunikim shumë të fortë, sepse populli turkë, popullën shqiptarë shumë e do, shumë e respekton, edhe ka dëshirë një Shqipërit shumë të fortë të jetë, vetëm të gjithë zonën e Balkanit, të dominojë, edhe Shqipëria ka një vend të shumë strategjik, edhe ga ana e detit, edhe ga ana kufirëvet, edhe kjo kombi shqiptar ga të gjithë rajonet të Balkanit kjetojnë, edhe ajo popullësia e mafë, edhe Shqipëria është populli më i vjetër këtësaj zonës, këtë Evropës, 2000-3000 vjeqare, jemi otokton. Po, nërko për të rikëthuar sërish të tregtia, referuar dhënave të instat për 6 mujorin e këti viti, tregtia ose volumi tregtar midis Shqipërisë dhe Turqisë vjoj rritjen dhe përbënde njëkohësisht. Turqia, si kurse tha edhe Zotit Qika, ishte partneri tretë tregtar i Shqipërisë dhe përfajsonte 7% të totalit të vëllimit tregtar me gjitha vendet. Vimë si në shikoni gjithashtu pozitive? Jam shumë optimist dhe akoma më mirë të arritim, sepse Turkia ki ka marrë pjesë dhe qdo investim dhe bashkëpunim në Shqipëri, për shembol edhe dhe ato projektet në kohën e tërmetit ose në qdo kohë, ishte shumë aktiv edhe për spitalet, për zhdojgje, edhe për investimet ashtu. Për shumë, i kemi atë bashkëpunime me Air Albania, me telekomet, me banka, me zhdo investitore. Në zhdo sektor strategjik të Shqipëris janë edhe akoma më shumë dojenë. Mendoj këtë herë, akoma më shumë marveshje të firmosen. Jam shumë optimist për këtë moment. Nërko, Zotit Qika, në aspektin geopolitik dhe referuar zhvillimeve aktuale, mendoni se mund t'jenë në një pozicion disit vështirë përsa i përket takimit sotëm, sepse Shqipëria në shumicë në rasteve është rrjeshtuar pro-Izraelit në luftën që zhvillon në Gaza dhe në Liban, ndërsa Turqia bënd kundër të. Shikoni, interesat... Ju thashe diçka më përpara. Interesat janë komtare. Interesat në rrath e parë janë shëtërore.
para kjo. E dyta, Shqipëria është një vend i vogël. Dhe duke qenë një vend i vogël, edhe politika e saj e jashme ka rolin e saj, brënda e saj, që është megastruktura e marrëdhënieve ndërshtetërore, apo edhe brënda aleancës që ka me organizata të caktuara të sigurisë, siç është NATO. Turqia, nga ana tjetër, krasimisht nuk mund të krasohemi, mund të krasohet me Shqipërinë në aspektin e rolit që ka, qoftë në si në aspektin e sigurisë rajonale në të cilën është e pozicionuar geografikisht, qoftë të interesave të saj dhe qoftë edhe të përkatësisë kulturore fetare, të cilën ka me zonën për të cilën flasi. Presidenti Erdogan ka ndërmarr jo pak herë, do thoshja, dhe para konfliktit me ndërmjet Izraelit, Hamasit, Hezbollahut, me gjithë rajonin edhe Iranit, ka ndërmarr do thoshja një rol i cili ka qenë gjithmonë si ose është përpjekur të jetë udhëheqësi shpirtëror i muslimanëve të rajonit. Kjo shkon, nuk duhet parë në syrin negativ për analizën e vetë shtetit. Ai është presidenti i Turqisë, është presidenti i një vendi të madh. Dhe gjithmonë rol ka pasur Turqia. I një vendi nuk e ka patur për herë, por nuk kjo nuk do të thotë që mos ta kërkoj dhe mos të ketë synime të ketë diçka të tillë. Është një vend i madh me interesa dhe me kryqëzime e interesash jashtëzakonisht shumë të mëdha. Është një vend antar i NATO-s nga njëra anë, por është edhe një vend i cili ka, siç u thashëm përpara, një rol të rëndësishëm për sigurinë në rajon. E para kjo. E dyta, nuk besoj se do ketë një pozicionim të vështirë të Shqipërisë kundrejt Turqisë, po as Turqia të vendosë Shqipërinë në një pozitë të tillë në lidhje me çështjen në fjalë. Pse? I referohem përsëri asaj që thash më parë, Shqipëria do jetë dhe duhet të jetë në linjëzim me atë që janë strukturat ose mega strukturat të sigurisë siç është NATO në radhë parë dhe me aleat të saj strategjik, të cilët bashkërendon politikën e saj të jashme, siç është janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç është edhe Bashkimi Evropian nga ana tjetër. Kto janë dy polet kryesore për të cilat Shqipëria bashkërendon atë që është politika e saj e jashme. Megjithatë, nëse do shohim qëndrimet e kryeministrit Rama, nuk është se ka qenë në një pozicionim të dyfisht dhe e them pozitiv këtë gjë, duke qenë edhe në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara, kanë pajtë qëndrime të cilat janë brenda konturit të logjikës së sigurisë ndërkombëtare, që palët duhet të ulen në për të gjetur gjuhën e përbashkët, duhet të ketë armë pushim ndërmjet vendeve, ka qenë për krijimin e një shteti palestinez, pra për formulën ndërkombëtare e cila është paraqitur vazhdimisht nga komunitetin ndërkombëtar perëndimor për krijimin e dy entiteteve shtetërore të cilat sjellin sigurinë në vazhdimësi për bashkëjetesën ndërmjet dy vendeve dhe nga ana tjetër sigurisht që ka mbështetur edhe të drejtën e Izraelit që të jetë të vetë mbrohet nga sulmet të caktuara të cilat deri më tashmë nuk ishin nga entitete shtetërore, pra Izraeli përplasej me dy organizata, do thoshja unë, politike ushtarake, sot ka kaluar në një konflikt i cili është më i gjerë, shkon ose ka konflikt ndërshtetëror me kryesisht me dy shtete, Iranin nga njëra anë dhe gjithë inkursionin ushtarak që ka ndërmarrë për të goditur Hezbollahun. Kështu që pozicionimi i Shqipërisë me pak fjalë duhet të jetë dhe është i sakt në këndvështrimin dhe në analizën time, duke mbajtur ato që është qëndrime të përbashkëta me ato që janë edhe bashkëpunëtorët dhe do thoshja edhe partnerët kryesor të saj në politikën e jashme, si që është Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian dhe NATO nga ana tjetër në aspektin e sigurisë. Zotë Zykali, edhe i pyetje fundit për juve.
në Turqi, cili është qëndrimi i popullit në lidhje me vendimet e Turqisë kundrejt Izraelit, për shembull ndalimi i të gjitha importeve ose të çdo marrëdhënie tregtare, por gjithashtu edhe qëndrimi që ka mbajtur presidenti ndaj fushatës apo agresionit izraelit si në Gaza ashtu edhe në Liban. Turqia e dini, shtet laik, edhe 99% janë musliman. Edhe bajnë anën Filistinit edhe e protestojnë sulmën e Izraelit. Edhe vetëm atje ka tani një luftë Irani me Izraelin, një luftë shumë strategjike, edhe këta janë dy shtete të fuqishëm, sepse edhe provojnë gjera atomike, edhe ato gjerat e ushtrisë më të sukseshëm, më të teknologjitë të lartë i provojnë. Edhe kështu një gjë ka kjo Hezbollah, Hamasi, të tërë janë me grup terroriste në këto zonat, edhe në Liban është një problem shumë i madh. Atje këto po të mbarohen, edhe po të dominohen me shtetet këta do të marrin iniciativë, atëre pak të jetë më e mira për atë zonën, sepse edhe në Liban shumë njerëz që jetojnë që janë me origjinë shqiptar, edhe familje shqiptar. Disa familje e kanë emrin El Arnaut, disa familje shumë të famshëm, edhe duhet të jetë Shqipëria me ata të ndjek, të ketë me kujdes, edhe po të ketë nevoj të marrin nga ande, të sjellin këtu, sepse atje tani vërtet një luftë, një sulm ka. Është luftë. Faleminderit që ishit në studio. Edhe për mua ishte kënaqësi. Zotë Çika, faleminderit që ishit në studio. Kënaqësi e veçantë gjithmonë.